Dhuratat e Frymës së Shenjtë, dita e 7. Dhurata e këshillës. Shëro plagët tona, përtëri forcën tonë, derdh besën tënde mbi thatësinë tonë, laj njollat e fajit, eja o frymë e këshillës, më ndihmo dhe më udhëhiq në të gjitha rrugët e mia, që unë të mund të bëj gjithmonë vullnetin tënd të shenjtë. Anoje zemrën time drejt asaj që është e mirë, largoje atë nga gjithçka që është e keqe dhe më drejto me rrugën e drejtë të urdhërimeve të tua, drejt atij qëllimi të jetës së përjetshme për të cilin dëshiroj. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot. Na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, dhe mos na ler të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirplot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nëna e Temzot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi i qoftë Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoftë Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoftë Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoftë Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoftë Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoftë Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoftë Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Akti i kushtimit ndaj Shpirtit të Shenjtë. Në gjunjë para turmës së madhe të dëshmitarëve qiellorë, unë ofroj veten time, shpirt e trup ty, frymë e përjetshme e Perëndisë. Unë adhuroj shkëlqimin e pastërtisë tënde, mprehtësinë e pagabueshme të drejtësisë tënde dhe fuqinë e dashurisë tënde. Ti je forca dhe drita e shpirtit tim. Në ty unë jetoj, lëviz dhe jam. Dëshiroj të mos të të lëndoj kurrë me pabesi ndaj hirit, dhe lutem me gjithë zemër të më ruani nga mëkati më i vogël kundër teje. Ruaj me mëshirë çdo mendim timin dhe më jep që të mund të shikoj gjithmonë për dritën tënde, të dëgjoj zërin tënd dhe të ndjek frymëzimet e tua të hirshme. Unë kapem pas teje dhe të jap veten ty dhe të kërkoj me dhembshurinë tënde, të më kujdesesh për mua në dobësinë time, duke mbajtur këmbët e shpuara të Jezusit dhe duke parë pesë plagët e tij dhe duke besuar në gjakun e tij të çmuar dhe duke adhuruar anën e tij të hapur dhe zemrën e tij të plagosur, të lutem ty, frymë e adhurueshme, Ndihmës i dobësisë sime, të më ruash në hirin tënd, që të mos mëkatoj kurrë kundër teje. Më jep hir, o frymë e shenjtë, frymë e Atit dhe e Birit, që të të them gjithmonë dhe kudo. Fol, Zot, sepse shërbëtori yt të dëgjon. Amen. Lutje për shtatë dhuratat e Shpirtit të Shenjtë. O Zot Jezu Krisht, që para se të ngjitesh në qiell, premtove të dërgosh frymën e shenjtë për të përfunduar veprën tënde në shpirtrat e apostujve dhe dishepujve të tu. Denjo të më japësh të njëjtën frymë të shenjtë, që ai të përsosë në shpirtin tim veprën e hirit tënd dhe dashurinë tënde. Më jep shpirtin e urtësisë, që të mund të përçmojë gjërat e prijshme të kësaj bote dhe të aspirojë vetëm gjërat që janë të përjetshme, shpirtin e kuptimit, që të ndriçojë mendjen time me dritën e së vërtetës tënde hyjnore, shpirtin e këshillës, që të mund të zgjedhë gjithmonë rrugën më të sigurt për t'i pëlqyer Perëndisë dhe për të fituar qiellin. Shpirtin e fortësisë, që të mund të mbaj kryqin tim me ty dhe që të kapërcej me guxim të gjitha pengesat që kundërshtojnë shpëtimin tim, shpirtin e diturisë, që të mund ta njoh Perëndinë dhe veten time dhe të përsosem në shkencën e shenjtorëve, shpirtin e devotshmërisë, që të mund ta gjej shërbimin e Perëndisë të ëmbël dhe të dashur, dhe shpirtin e frikës, që të jem i mbushur me një nderim të dashur ndaj Perëndisë dhe të kem frikë në çdo mënyrë ta mos e pëlqej atë. Shënom, Zot i dashur, me shenjën e dishepujve të tu të vërtetë dhe më gjallëro në të gjitha gjërat me shpirtin tënd. Amen.